det, kan han få det eller kan han hek? Se kan han få det på, ja, vi är bara qiron, kan han få det. Rëtëkëja është, tash s'ka nevoj edhe ju e dini, është nuk kryst ma, ka pa me shku, ka pas shumë minusa rëtëkë, po kërkushtëta se ka parashku bashkë që ka më bo edhe shumë ma keq. Mirë po, e mira është që tash gjana cila përta i kemi dit na të industrisë tonë, apo i kemi dit njerës që mere me kastari, janë evidente, janë qarta, po shkruhen në letra, s'ka më ove së folme në për kafe, vidur me kontrolë për media dhe tendencët për me kontrolë, për tash është në letër, barë në zikë, është, të me thonë, hapsim se s'po jopim, po më duke që kemi folë, kemi më bashkë më folë, nuk o kry, puna që letra ka dalë, për zë me thonë që kry, për shemë një jetë në Kosovë, po presim u kry të zgjedit për me umarë me raport në progresit, se s'po dojmë me umarë në oranim letë në raport në progresit, kur, që atëherë është termini që tash i jo zgjerit, e duhet më marrë në kohë ku ka me pas shumë ndikim. Edhe që kjo është arsyeja që strategikisht që ka po ndodhë të ne kur po e menojmë një temë interesante që po nga kalën, në nënë tjetër i kemi vështë 2 orë njavë, po menoj zakonshme e jo gjatë zgjerit, që që kemi më marrë në to, është shumë seriose edhe është shumë brengose, që ka përbohet me institucionet tona, që ato pak hapa që pojë marim, që është mas pavarësis po kalëzojmë që edhe që ato pak hapa që pojë marë tendenca kështu by default, që pojë kurtadesë për tërin by default, vlezër të qysh, e joni është by default me dështë me kurtadesë për tërin, Kosova e rejë është by default me dështë me pasë kontrolë, jo se në tjera me dështë me pasë kontrolë, me dështë me shtimu i në kontrolë, për shemë, për po e menoj që tash është mund sekret që ka përndodhë edhe menoj që është njona prej fushave ku qeveria jonë është të monitoru me të male. A ka me ndru qasja? Nuk e di. Dhe që është të monitoru prej gjitha qasjeve, është të monitoru. Shkur, piti, është e vetëmi element kreativ për marrëdhënien biznes komun, i cili korrupsioni nuk mund të ndalë në vene primitive që farë jemi. Rasu që kemi vetëmi një model të komunikimit në mes të një biznesi që është kreativ, po është rigjit, edhe një njeriu që dhejtë komunën që s'ka kreativitet dhe eshe të vetëme në njërë më pasunë. Por, është e vetë një situatë komunës me takë me ndërqi. Harrojeni që kemi zhjive tjetër. Ky model i komunikimit politik komunal është i vetëmi shpëtim në tarë. Kështu që korupcion kime pas, por nga do të mi ka fshur dhamët edhe gjuhën dhe nuk kime zhjive tjetër. Rëtë e këja është të pyllja dytë, është produkt, nuk është produkt Kosovar. Nuk është produkt i një konceptit ndërtu nga Kosovar. Kur ka njës si produkt i një asaj të quhet produkt i ndërkombëtarë. Ose BBC, s'pë du një përmesin. Kosova ka njës ashtu? Jo, nuk përdu du me sjaru, pra ndaj RTK-ja ka arë në gjendin e Kosovës. Dhe, është i ka qenë deri në një mas, përshkak se kompetencat e kryministit edhe kryetarit Kosovë ka qenë ashtë në voglja, presioni nuk ka mujtë që ta thejnë Zotin Zatrici, si për mund drejtojë matë suksesën që e nga pas, edhe njeri u matë suksesën të Kosovës që e të pasën. Jënë dy elemente pëse dhe të këja është dashtë me egzistu. Pra asu se konsiderojnë që në basë me këtë bërë të rëtë këja egzistën formalisht si institucion. është një prej institucionën Kosovarë. Elementi parë është, pra asu se ka qenë televizioni ma i mirë publik me dëgjën. Elementi dytë ose ka qenë sfidë për gjitha ta që ndërtojnë mediume që duhet me ndërtu një medium gati si RTK. Por, sidomos për lajme, sidomos për lajme. Por, presioni ndaj RTK-s nuk ka ndodhë në 6 mujtë e fundit. Presioni i RTK-s ka qenë i vazhdueshëm. Përmrenda RTK-s ka pas oaza brillante të cilat i kanë qitë jashtë loje ato oaza tjera primitive që kanë qenë mrenda RTK-s. Dhe më thënë, oazat për përflenës emisionet të cilat janë ndërtume sa përstu e faqë.
Ça në kuptojmë me koncertin medial tash të atërës. Ose të asarojmë edhe ma shkurt për juve. Partit politike, kur nuk kanë mujt me ndiku në menajment, për asy se menajmenti ka qeni përcaktu nga një bord në komtar. Atëherë, kanë regrutu gazetar dhe redaktor mranda për atërës. Dhe ata nuk puni kontrolat. Regrutimi tyre është rebelu në momentin kur ose ata njerëz që kanë qendrën të rekrutuar janë rebelu në momentin kur kompetencat ndërkombëtare kanë pushuar ose kanë qenë të vogla. Tash ana duhet një televizion, unë me thënë drejtën nuk jam i sinqert me juve, kanë një vjet kam negociuar në një farë mënyre që të pushon presioni ndaj Agim Zatreqit. Dhe është një këtë kjo ka ndollë për shkak një njeriu. O shkak se ka ndollë për shkak një njeriu, redaktorit tashëm në tërshale. I cili dhunëshë, ka hy bashkë me tash redaktorin e muzikës Ilar Shaqiri, me direktivë ka hy në ato që quhet menaxhim i RTK-s. Qa kuptojmë me RTK-n tashë? A na duhet një televizion me shumë pare, në këtë moment, ose me 3.5% edhe me reklama, edhe i ndikuar politikisht. I jo. Unë personalisht për ju thëmë juve që do kujdesim që ky institucion të ketë sa me pak ndikim. Personalisht do mundohem që në gjitha institucionet ndikoj që ky institucion të pushoj ndikimin. Për asyri se ndikimi ti i malë, do jetë i rëzikshëm për shëqnin Kosovare. Do jetë i rëzikshëm për asyri se as jeta, as tjerë, nuk do tjenë fuqeshëm në një kohë shumë shkur të ndërtojnë një RTK e cila është medium funksional, ose medium për qytetarë. Personalisht, kjo është po thamë, jo, sa shumë jeni këtu. Këtu deklarata nuk jepën, njerëzit normal nuk jepën. Po thamë, personalisht do të angazhohem që ky institucion të jetë sa ma i zbeht dhe ky institucion të jetë sa ma i pavlerë të opinioni publik. Nuk e kam këto për shkak se është kriju Klan Kosova. Klan Kosova është kriju para një viti, por kam qenë njeriu i cili e kam dështet më shumëti RTK-n për asyri se kemi pas edhe një loj modeli të konkurencës. Nuk mundesh me ndërtu konkurencë me lajmet kontrolume, pra asy se lajmet që najo që quhet për fama televizionit, dhe nuk mundesh me ndërtu televizion ku në një dit, ku vjen Sali Berisha, gjysma e këngëve kthehen sikur të Kolë Shiroka diku. Ose gjysma e programit muzikor, dhe si në të është një loj pastrimi trumë. Unë konsideroj që RTK-ja tashe tutje duhet të aketë vendin si kur gjitha televizionet publike dhe regjerë. Parëndësin e vetë në sistemi medial. Po thëmë publikisht para juve, që unë do të kujdesen, edhe kam fillu të kujdesen që kjo institucion tjetë ma pak e rëndësishme. Patëm, Andrea Tipu, kështë dhe që ka përshput, para se dhe përshpundojmë? Po, besoj që pas i ndalim edhe kamerat, edhe ju besoj e dini që të thëmë hajës rrë, që të flasim të ashtu u hape ma te, për ndoshta se s'kemi mendu, po duhet të ndojmë ju si studenta edhe qështën se si mund një në farët sofistikuar për të kontrole edhe para batoni po e lidhë shumë edhe me drejtorin, gjësoj si janë bërë gjëra dhe para se tjetë të tërhesi Agim Zatreqi për arsye një ose tjetër. Jo, po në falë të këtash një vjetë ka ndodhë, një vjetër. Ta shpjegoj se si është munduar që ne gjithë ju mendojnë se ndikimi bëhet drejt për drejt nga lajmet. Lajmet mund të ketë ndikim, por nuk e kanë ndikimin më të madh në krijimin e opinionit të televizionit. Edhe se e dim se 90% të popullatës në Kosovë sipas statistikat informacionit i merr nga lajmet. Kryesisht opinioni krijohet nga emisionet siç i bëjmë unë, Jeta, Batoni e të tjerë. Duke vërejtur këtë, janë instaluar në RTK, si s'keni parë në këto dy vjet e fundit, disa emisione, pra s'po i përmend autorët e tyre,